shkruan e Romeo Kera. Administrata e stilit gjerman apo greko-italian? A do të merret më në fund shembulli i ndërtimit të burokracisë nga ai efektiv gjerman, i cili ka një traditë për të gjatë si mbrojtës të drejtave të qytetarëve, i paanshëm, mbrojtës i pronës private dhe zbatues i kontratave, apo do të vazhdojmë në shembullin e praktikave patronazhiste dhe klienteliste të fqinjve tan si Greqia dhe Italia e Jugut? Përse ne të mos përvetësojmë frymën e kursimit, rreptësinë personale dhe qëndrimin e ashpër që karakterizon burokracinë gjermane prej vitit të largët 1640 dhe postet zyrtare më në fund të hapen plotësisht për njerëzit e zakonshëm sipas parimit karriere hapur për talentin, përse të mos largojmë infeksionin politik, partiak, patronazhist dhe klientelist nga administrata, duke respektuar paansin dhe teknicitetin e saj? Si do të mund të luftojmë ndryshe suksesshëm korrupsionin si kushtin e vetëm për të ndërtuar shtetin dhe forcuar institucionet? Si do të mund të sigurojmë ndryshe shërbimet publike, zbatimin e ligjeve dhe mbrojtjen e interesit publik? Të shmangim që pjesa drumuese e fondeve publike të shkojë tek elitat siç po ndodh deri më tani? Korrupsioni është një karakteristikë vetëm e qeverive dhe pikërisht për këtë arsye duhet ngritur një qeveri me vullnet dhe aftësi për të përballur me të, të rikthej besimin e publikut dhe forcoj rendin ligjor. Korrupsion nuk është vetëm vjelja e rentave, diferencave të krijuara artificialisht nëpërmjet burokracive të tepërta nga qeveria, midis kostos dhe çmimit, por edhe patronazhimi dhe klientelizmi. Qeverit priren të mbajnë aftësi të rregullatore të tregut, duke prodhuar pikërisht nëpërmjet tyre rentën. Pra ato duhet të ndihmojnë në liberalizimin dhe frymarrjen e tregut, duke mbajtur sa më pak kompetenca të tilla rregullatore. Patronazhimi dhe klientelizmi janë dukurit më të përhapura të korrupsionit dhe që paralizojnë efektivitetin e çdo qeverie kur ato gjejnë mundësi. Ato krijojnë marrëdhënie të ndërsjellta favoresh midis dy individësh me status dhe kompetenca të ndryshme, favore që jepen në shkëmbim të besnikërisë dhe mbështetjes politike. Fryma e patronazhimit dhe klientelizmit ka mbizotruar dikur në dy partitë mëdha politike në SBA, por ai është braktisur prej kohësh dhe pikërisht në fund të shekullit të 18. Përmendja e tij si shembull i pranueshëm amerikan është më shumë se i papranueshëm, pasi partitë politike në SBA kanë mbi 100 vjet që janë distancuar nga një praktikë e tillë. Klientelizmi politik cënon cilësinë e qeverisë, besimin e publikut, sistemin politik, arritjet ekonomike, meritokracinë, paanshmërinë, aftësitë teknike, fryn faturën e pagave, rrit deficitin fiskal, frenon reformimin, fuqizon elitat ekzistuese dhe bllokon llogaridhënien demokratike. Pikërisht sepse një qeverisje ka përcen miq dhe familjen, mund të kemi një forcim të institucioneve politike dhe të shtetit modern, duke fshirë rrjetin patronazhist o klientelist që në të vërtetë është një shtet bllokues brenda shtetit. Kjo lloj qeverisje do të ndikonte pozitivisht edhe në procesin e votimeve të vonshme, duke rënuar vargun e ndërmjetësve në politikën tradicionale, që ndikojnë në blerjen e paligjshme të votës dhe kontrollojnë sjelljen e votuesve klient. Një qeverisje larg klientelizmit gjithashtu do të nxiste arsimimin si bazë për një karrierë të suksesshme, tashmë të bllokuar dhe dëmtuar nga punësimet partiake. Një qeverisje e tillë do të jepte fund pasurimit me anë të politikës, karakteristike vendeve të varfra, dhe do ta drejtojnë vëmendjen e brezave të ardhshëm drejt korporatave apo sipërmarrjes personale private. Një qeverisje e tillë do ta mbante larg krizën ekonomike, duke marrë shembull Greqinë dhe Italinë, të paafta për të shlyer borxhin sovran të akumuluar pak vite më parë, borxhi i cili në Greqi arriti në 140% të prodhimit të brendshëm bruto. Në themel të problemeve të Greqisë dhe Italisë qëndron fakti se të dyja këto vende kanë përdorur punësimin publik në kushtet e një patronazhi politik, gjë që ka çuar në fryrje të shërbimeve jo efektive publike dhe shtimin e deficitit buxhetor. Greqia dhe Italia e Jugut kurrë nuk krijuan një burokraci moderne të tipit gjerman apo francez, duke instaluar paaftësinë kronike për të kontrolluar punësimin në sektorin publik. Në të dyja këto vende familja ngelet institucionin më i rëndësishëm i bashkëveprimit shoqëror, duke e konsideruar shpeshherë mashtrimin e shtetit si një dëshmi zgjuarësie. Ky mentalitet shihet edhe në politikën e jashtme greke, ku fqinjët trajtohen si kundërshtar apo në ndërtimin e biznesit kryesisht vetëm mbi baza familjare larg korporatave të drejtuara nga profesionist. Në Greqi ashtu si edhe në Shqipëri, urbanizimi nuk u nxit nga industrializmi, por nga zbritja masive e fshatrave drejt qyteteve, duke krijuar qytetet fshatare. Kjo ka sjellë që politika greko-italiane e klientelizmit, që ka ndikuar tërësisht në ato shqiptare, të mos organizohej rreth shtresave të gjëra shoqërore dhe interesave të tyre përkatëse, por në bazë rajoni, klani dhe familjeje. Qëllimi i saj kurrë nuk ka qenë ideologjia, por siguria personale e liderit, familjes dhe klanit. Në vitin 1870, sektori publik në Greqi kishte 7 herë më shumë personel se sa ai britanik në raport me popullsinë. Fryrje administrative, kjo nga punësimi pa kriteri militant dhe politik. Edhe sot Greqia nuk ka arritur të krijojë
krijojë një sektor publik modern dhe të paanshëm. Me kalimin e viteve, kjo paaftësi është përjetësuar si zakon kulturor, gjë që duhet shmangur në Shqipëri. Patronazhimi tradicional italian evoluoi deri tek pragu i klientelizmit, pa i dhënë mundësi ndërtimit modern të shtetit edhe pse Italia është një vend mjaft i industrializuar. Politika italiane ashtu si ajo shqiptare, la jashtësaj organizimi në bazë ideje dhe programi, aq sa pothuaj e neutralizoi opozitën. Si pasoi klasa e mesme e Italisë së Jugut u absorbua nga oligarkia tradicionale, e cila çimentoi pozitat e saj dhe të gjitha investimet e mëdha qeveritare në Jug, u gllaboruan prej saj ndërsa partitë politike merrnin përqindje të rregullta nga kontratat e punëve publike. Kështu pra që dikur qeverisja shqiptare duhet të dalë nga ndikimi i këtyre dy modeleve qeverisje, pa shumë legjitimitet dhe kapacitet. Shqiptarët kanë nevojë që të rikthehet besimi tek qeverisja efektive, kompetente, ligjore dhe e paanshme, larg rryshfetit, korrupsionit, patronazhimit dhe klientelizmit. Nuk mund të ketë cilësi qeverisës e larg këtij besimi. Njerëzit kanë nevojë të afrohen qeverisë dhe jo të largohen asaj si deri më tani, duke hedhur së bashku themelet e shtetit modern. Të shpresojmë që politikbërësit të dalin nga kurthi i së kaluarës historike 30 vjeçare dhe të ndërtojnë një qeveri të së ardhmes. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.